pra rreth viteve 1670, këtu fillojnë 12 normande. Dhe këto i dokumenton, i tregon Ana Komnena. Ana Komnena është vajza e perandorit që quhet Alex Komneni. Ana Komnena libreve thot që unë perfeksionova greqishten. Qofse Ana Komnena do të ishte greke, pse do perfeksionoi greqishten? Po, po ishte perfekte vet, po. Okej. Okay. Ajo në librin e vet thot bëmat e babait tim perandori Alex Komneni me normandët, me peshnegët, do të vide peshnegëve. Pra thot që perandori romanoi ose romjoi. A nuk thot perandori as romake, as greke. Kush ishin këta romjoi që bënin luftat Alex Komneni i bënte për Durrësin? Pra undesh këtë termin. Po, undesh me normandët zbarkojnë në Sicili, vinë këtu ndeshën në Durrës, betejë e Durrësit. Pra lufta bëhet për Durrësin. Po, referohet këtë termin. Bëhet fjalë për shqiptarët në një term të vjetër apo? Po, tani romjoi ky është termi, nuk ka term, ai nuk thot ajo për kanë fjalë për referohet. Ajo thot për shembull thot një herë emrin grek ose dy ose emrin alban. Nuk ka term tjetër aty. Romjoi më duket më shumë lidhur me romakët. Po, lidhur me romakët, po. Rom, po pra. Po Roma ishte ajo perandoria dikushme dhe vazhdoi zgjatimi. Në mënyrë mekanike, po edhe latinisht ishte, si thua, Bizanti ishte një këmbë kishte pra në Konstantinopoj dhe tjetër në Rom. Gjergj, çfarë kishte duan këta ti marrin shqiptarëve akoma? Ti ka marr gjithçka? I ka marr gjithçka. Çfarë ka marrë? Ka mënyrë rikuperimi, ka mënyrë rikuperimi. Po shpirtin s'po japim, nëse ai shpirt po. Ka mënyrë rikuperimi të paktën me të paktën të provojmë që nga ana historike janë këto ndryshimet e tua, që thua ti. Që nga ana historike, pra, po ta marrësh Ana Komnena është një burim direkt. Pra është e ka shkruar e libra, po e kanë kopjuar në greqisht, e kanë tjetërsuar, nuk na duhet. Na duhet çfarë thotë aty brenda. Pra bën luftë me peshnegët, bën lufta, betejë bëhet në Kastoriadë, vitin 1081. I mundi thot peshnegët.